Arestimi i Jorgo Goros, SPAK tregoj se është për te politikës, gazetari njohur zbulon detajet e bujshme. Gazetari i njohur Artur Zhej, i ftuar në një emision televiziv, foli për arestimin e kryetarit në detyrë të bashkisë Himarës, Jorgo Goro, i cili akuzohet për shpërdorim detyre. A i shtoj se për këtë arestim, Athina ka zgjedhur të hesht për vetë faktin se ka bërë një autogol, duke sulmuar drejtsinë shqiptare për prabavi politike. Në kohën kur kandidati i PASHK fitojmë Fredi Beleri, përfundoi në pranga dy ditë para zgjedhjeve të 14 majit. Si pasi SPAK tregoj se është përtej politikës dhe godet veprimet korruptive, pavarësisht ngjyrave. Këndi që më abit është përgatitja e dosjes, kjo nuk e përjashton faktin e çfarë ka dosja brenda, por fakti që është e telekomanduar me një regji geopolitike, mua më shqetëson. Fakti që SPAK, kjo është autogol për Athinën, është autogol, sepse tani nuk mund të akuzoj SPAK dhe drejtsinë shqiptare si drejtësi selektive. Po hesht sepse ka bërë dhe autogol, sepse është nxituar të hakmeret. Po them lobet se nuk po them Athina se Athina është më e madhe, por lobet të cilat janë të interesuara për të radikalizuar marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Greqisë, pasi ka dhe pjesën demokratike të cilën e njohim edhe ne. Në këtë pikpamje u vërtetua me arestimin e Goros që drejtësia qenka e baras larguar nga palët dhe të fut në burg, pavarësisht se je për helenizmin e Himarës dhe pavarësisht se ke emrin Gjergji apo Jorgo. Nuk po futet në burg një minoritar helen grek, por po futet një fajtori dyshuar për tjetërsim pronash. Ky është rasti, ky është një pik në favor të SPAK, një pik humse për mazhorancën. Thaj! Gjatë diskutimit, analisti Zhej shtoi mëtej se betejë për tokat e jugut është si në perëndimin e egër amerikan. Mendoj se tani do hapet, do shturet një pëlhur e cila do t'i ketë rënjët shumë lartë në superstrukturën e mazhorancës aktuale. Theksoi Zhej.